Gjergj Luca sfidon me një tjetër çmenduri në Fish City, Themelon Kino Studion, Shqipëria Dje, një ambient ndërtuar në emër të dashurisë për artin dhe dedikuar totalisht atij. Ndërtimi i saj filloi një vit më parë për të shndruar në një kinema të një standardi të lartë, jo vetëm të dy sallave ku do të shfaqen filmat, por edhe të ambienteve hyrëse, ku nuk kanë munguar portretet e aktorëve më të mirë të kinematografisë shqiptare dhe asaj botërore. Ajo do të jetë një portë argëtimi për të gjithë kinemadashësit e ku çdo ditë në të do të shfaqet një film shqiptar falas. Por urimi i këtij investimi është bërë me filmin Njerka të regjisorit të mirë njohur Leka Bungo. Ky është rast unikal, do të thosh. Është rast unikal sepse është era e parë që një biznesmen, ndryshe nga shteti, i cili është i detyruar t'i ofrojë popullit qendra kulturore siç janë kinemat, ky e bën në biznesin e vet dhe me shpenzimet e tija këtë investim. Si pas gjukimi tim, kjo është një inisiative mrekullueshme, është në radhë parë është shumë shqiptare, në radhë dytë shumë artistike. Edhe, po, ka dhe motive, sepse në fakt biznesmeni që e kanë nërë është artist vetë, është nga familje artistësh, është vetë artist, kështu që. Të pranishëm kanë qenë emrat e njohur të artit dhe kinematografisë shqiptare. Kur jam krah këtij, duket sikur jam krah të Rekluzës edhe sikur kam Rekluzën gjallë. E trujt Zoti që ka arsye. Për Gjergj Lucën, inaugurimi i kinemas me filmin e Leka Bungos përbënte një emocion të dyfisht. Unë personalisht sot jam dy herë emocionuar, para sepse këtë vepër që kemi marrë për si për të ndërtojmë si qytet dy kinema dhe më brava të kalojmë te teatri, është një ditë e veçantë që po e promovojmë me këtë premier Leka Bungos. Dhe dyta, Leka Bungo është një artist që i përket periudhës dhe momentit kur prindrit e mi kanë qenë në skenë, dhe unë personalisht me Lekën ndaj shumë kujtime familjare dhe shpirtërore, dhe aq më tepër jam dy herë emocionuar sepse këtu pranë jush dhe midis jush janë ato pak relike të artit shqiptar që ne akoma i gëzojmë që i kemi midis nesh. Artistët e pranishëm në këtë eveniment kanë ndarë vlerësimin e tyre për krijimin e kësaj kinemaje. Përfitoj nga rasti të komplimentoj Gjergj Lucën, djalin e mikut tim, aktorit tim të dashur Ndrek Luca, për këto mrekullira që pa bën këtu. Dhe për këtë dashuri që ka për artin, si në respekt të babait dhe të gjithë gjeneratës tonë. Dhe ndofta ai ka injektuar dashurinë për artin që pa bën gjithë këto gjëra. Kështu që ishte një kënaqësi të marrësh pjesë në premierë në një filmi të ri të televizionit publik shqiptar për herë të parë këtu në Elbasan, në këtë qendër që shumë shpejt do të jetë një qendër e vërtet kulturore. Kjo tregon për pasionin, seriozitetin, shpirtmadhësinë që ka Luca me dhe lidhjen e tij me artin. Pra dhe ne që merremi me artin, kjo është tashmë shtëpia jonë. Kinostudioja Shqipëria Dje do të jetë një vend për artin, artistët dhe aktivitetet artistike. Por sigurisht që nuk mund të jetë çudia e fundit e Lucës, deri në çmendurinë e radhës, na duhet vetëm të presim.